Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Diskutonim pak për skuadrën e Napolit dhe situatën që ndodhi me sulmuesin e saj Osimhen, i cili ka dhe një kontrat akoma në diskutim për një zgjatje kontrate. Një lojtar për cilin presidenti i Napolit në verë tha që vetëm njëra këmbë i bën 200 milion euro. Kush skuadër do ta marrë, tha, një këmbë i bën 200 milion euro. Kështu që për ta marrë të plot do duhen 400 milion euro për këtë futbollist. Kur doli nga ndeshja e parafundit, ai bëri një gest. Që tha trajneri, tha, luaj me dy sulmues, edhe ngriti dhe dorën dhe u pa dhe në ekran. Po situata kaloi pak e butë, sepse një ditë më vonë Napoli në rrjetin e saj social në Twitter nxori një video ku, siç janë videot e TikTokut, falë, jo në Twitter, siç janë videot e TikTokut ku e vinte pak në lojë për penaltin e humbur të Osimhenit, gjë që nuk u prit mirë nga lojtari, pati një reagim nga agenti i tij dhe u krijua një situatë sikur Napoli nuk e do. Po një ditë më vonë Napoli pastaj sqaroi situatën që nuk kishte asnjë keqdashje për ta ofenduar Osimhenin, por thjesht kjo video në TikTok ishte thjesht për t'u përshtatur atij komuniteti dhe për të bërë një meme, siç e thon fjalës. Por me gestin që bëri Osimhen ndaj trajnerit nuk u morën shumë njerëz. Casano në një nga daljet e tij, siç flet ai shpeshherë në emisionet që ka, tha se është një gest shumë i rënd, sepse ti nuk mund t'i japësh një indikacion teknik një trajneri. Ti më mirë kur ndrohesh, nuk e do trajneri ose nuk do ndryrimin në atë moment, më mirë jepi një çfarë trajneri tha, siç kam bërë unë gjithmonë tha, po jo një indikacion taktik, sepse trajneri aty humbet pushtet, humbet diçka në raport me ekipin, në raport me skuadrën. Trajneri që nga kukull. Po. Ju si e shikoni, si e patë të situatë? Unë për veten time do mendoja që Osimhen nuk do të luante ndeshën që fitoi Napoli tani. Jo vetëm që luajti, i tha goditë ti penaltin. Edhe e përkëdhelin shumë, edhe prandaj bën ato gjesta, ashtu, dhe e shkrijuar një ide që Osimhen është Napoli, edhe kanë shumë gabim, se merr për shembull dy lojtarë që fituan vlerën më të madhe në sezonin e kaluar. Dy lojtarë që bën ndryshimin më të madh, ishin të dy spanjorë, u bën të dy, janë parat të dy, edhe Kvaratskhelia dhe Osimhen. Shikoni si sillet Gjergjani dhe si sillet Edhe ai, edhe ai s'po sillet mirë. Ai nuk e di. Edhe ai shumë nervoz. Shikoj tani, ai është se si që nga çështja e Kvaratskhelias. Kvaratskhelia është një lojtar që vitin e kaluar bëri një kampionat fantastik, ëh? Po. Ishte ndër zbulimi. Duket një nga lojtarët pjesë 30 kandidatëve për topin e art. Po, ishte në 30 që po. Po vitin e kaluar ai ka pasur një kontratë poshtë në vlera financiare në krahasim me nivelin e lojtarëve më të mirë të Serie A. Dhe ai ka pritur që në ver Napoli të bënte një lëvizje, pra të riste kontratën, t'ia prekte kontratën, t'ia zgjaste dhe t'ia prekte. Gjë që nuk ka ndodhur. Dhe shumë e lidhin me faktin që ai këtë vit e ka marrë më qetë sepse nuk do t'japi maksimumin e vet. Qetë se ka marrë ai. Nuk do t'japi maksimumin sepse ai nuk ka parë një lëvizje nga klubi. Pra, ky është shkaku që pse ai nuk është një lloj siç ishte vjet tjetër dhe këtë vit. Pjesa e kontratave për fitimin financiar tani më është bërë futboll me vete. Kemi ato klasat që janë të portretizuar në sytë të gjithëve në arenën paktën europiane prej vitesh që Spanja ka diçka më shumë se Italia, Anglia është top on top për sa i takon futbollit europian. Tani shtohet Arabia Saudite dhe lojtarët mundohen tani që të bëjnë këto kapërcimet. Unë marr kaq dëshiroj të marr diçka më shumë. Çmimet që të ofrohen nga Arabia Saudite janë të frikshme. Pretendosh të marrësh 100 milion euro në sezon është diçka e jashtëzakonshme dhe ndoshta edhe për Osimhen mund të jetë ky lloj ngacmimi sepse oferta ishte konkrete. Edhe për Kvaratskhelian ka patur interesime konkrete nga ekipet e Premier League-s, kështu që do të vijë kjo pjesa e ngacmimeve në distancë mes detyrimeve kontraktuale dhe dëshirave që lojtarët kanë. Madje me që ishim te Arabia Saudite ylli, që ajo po bëhet kërcënim edhe për arbitrat, sepse kishin shfaqur interes që do marrin dhe arbitra anglez. Do t'i marrin me kontratë siç po marrin futbollistë. Siç kishin në Klatenburgun. Si Klatenburg që dhe paga tyre sigurisht do ishte nëse një arbitër ishte Oliver një nga po, nëse një arbitër, në Angli momentalisht paga vjetore shkon nga 200 deri në 300 mijë pound. Aty llogaritet që do të shkonte deri në 1 milion e gjysmë pound në vit. Mendo tani që arbitrat rehat mund të ikin në Angli, lojtarët marrin pagesë, po, marrin rrok. Ekzistoi kësaj oferte. Marrin një premio gati 1 pound për ndeshje.
Ti kur ishe arbitër, sa merre në Shqipëri, sa shkonte rroga jote mujore për shkak? Mujore. Mujore. Po, këtu ishe me shpërblime. Jemine ka arritur 400.000 lekësh. Po, po aq është akoma. 400.000 lekësh. Po, të shkonte 1.200.000 lekësh. Po çfarë do të mësh? Jo, unë isha shumë i kënaqur. Jemini ka qenë në të bardhë, 1 milion në të bardhë. Në sezonin 2013-2014. Ha, ju zgjidhni këto statistikat e tuaja. Domthonë, e di se janë arbitrat, si kamarierët. Rrogën e kanë kaq, po sa marr bakshish. Ai ka qenë viti që besoj duhet të jetë rekord që Jemini ka gjykuar pothuajse çdo javë. Çdo javë. Në mos gaboj ka qenë 29 nga 33 javë. 24 ndeshje kisha mesatarën çdo vit, 24 ndeshje në Superligë. Pastaj domthonë 30 javë shumzoje për 400.000 lekë. Për çështjen, për çështjen Osimhen ka reaguar dhe qeveria e Nigerisë. Po, i ka kërcuar një letër Federatës Italiane dhe i thot respektoni lojtarin ton. Qeveria Nigerisë. I pas ka zgjidhur hallë të gjitha qeveria ose me. Shikoj, gjë. Ëh, po lart. Se një diçka se kam kuptuar edhe vazhdoj të mos ta kuptoj, për shembull akoma që arbitrat nuk lëvizin si lojtarët. Që nuk e kuptoj edhe këtë. Pse mos lëvizin dhe arbitrat si lojtarë? Që ti kesh nga kampionati anglez si kampionat tjetër, nga tjetër. Nuk besoj se ka pengesë. Jo, po s'ka, nuk është, për shembull, mund të kesh, mund të mos jesh. Ka pengesë ti, se kam dash dy herë ta blenë Nea Jorgjin dhe nëse kemi çuar. Që jo, e shikoj se gëzimi bën humor. Tani, nëse një arbitër ka probleme, për shembull, një lojtar ka probleme në një klub, shumë mirë, shkon në një klub tjetër në një shtet tjetër e më radh. Një arbitër ka probleme në një shtet që mund të kesh, mos ka asnjë problem. Mos vall, arbitri është gjëja më e thjeshtë që ata mund ta gjejnë. Po jo, nuk ka asnjë. Kam pse ta marrin jashtë, kanë gjë thjeshtë. E krijojnë brenda. Tani po flasim. Jamë në përpjekjet e tyre për të krijuar një brand të respektuar në botë ata. Nuk po flasim për një farë nivel. Sepse ata janë ata edhe në këtë problematikë tani që luajnë Ronaldo kundër Benzema. Dhe gjykon një në për Arabi thua, për Arabi patjetër po. Jo vetëm në Arabi, po edhe në Lorenzo thot për brenda kampionatit. Një arbitër italian ta blej Premier Liga, po them. Premier Liga ndoshta se përballon dot, po mund ta marr ku dëgjon një shtet tjetër. Kroacia. Kroacia, do të them. Po nuk mundet që një arbitër të ketë një përplasje me X institucion dhe ai aty mbaron. Nëse mbaron, se po përplasë. Se, njër... se nuk është vetëm këtu, më fal gzim, është gjithandaj. Po ja, më gjithandaj nuk ndodh. Jo. Shikon në Greqi, shikon në Norvegji arbitrat. Janë shtuar shumë këto pjesa e arbitrave që vijnë nga. Dhe nuk ke ku shkon, ti nuk përballesh dot më. Si një profesionist 40 vjeç, i arbitër ndërkombëtar, ke një përplasje me institucionin, që s'ka asnjë problem. Ty të ndërpritesh karrierën aty. Pse duhet të kesh ti përplasje me institucionin? Ti duhet të kesh marrëdhënie fare me institucionin. Po, ajo është tjetër histori. Ti ke institucionin tënd. Shoqatën arbitrave, çfarë quhet? Federata arbitrave. Po, se s'ka as liga, as shoqata. Tu s'ka as gjë dhe ti përplasesh me murin. Që jo, Glen, këtu është vetëm muri përballë, se s'ka, domethënë. Dhe ti përplasesh me murin. Po pra si Barcelona me... Dikjo, këta javë kishte folur ky shefi ligës spanjolle, Tebjas. Po. Për rastin e këti presidentit spanjolle, për puthjen e famshme. Po. Se nga puthja famshme përfitoj dhe Shqipëria, vese se dini, ja? Por para thuaj të gjithë përfitojnë. Të gjithë thonin në përfilm puthja franceze, ishte puthja që lëvizte gjua. Tani është puthja spanjolle që të lë shon Fronin. Dhe Froni ishte i vonuar. I vonuar ishte, biles janë shumë njerëz janë habitur. Një miku im tha që kur na mora veshta që ishte zvonc president ky Joni tha, desha aty fshë ke 15 kaçi. Pse ke 15 kaçi thash ka i mbrapa, është më i lart. Andaj dhe hidhesh tash dhe je dhe i siguruar se janë kompanitë e Manushit që të sigurojnë se po shkojnë drejt publicitetit. Dgjoj, dhe Tebja thoshte një gjë shumë interesante. Unë dija tha që ky presidenti jon do ta fsonte nga një nga ato gabimet që bën shpesh herë tha. Po jo të këtij lloji tha. Sepse sot tha, kjo klas presidente që ekziston në Evropë do të bëjë një mufk të tillë për të larguar sa askush nuk largohet në bazë rendimenteve që kanë punë. Domthon presidenti i ligës që presidenti i ligës spanjolle tha asnjë president nuk largohet. Vetëm këto broçlla më të keqin tha. Sa bukur mu futbolli. Institucionet janë në luftë me njëra tjetrën, jo në luftë se krijojnë luftë. Edhe një herë Glend. Kjo miri bën futbollin, mos e bën keq. Kupton se sa e rëndësishme është kjo që janë në luftë në thonjza sepse ndryshe nuk zhvillohet gjëja. Po pra po këtë. Nëse janë të gjithë një, si do zhvillohet? Pompein e njeh? Jo, dëgjoj këtë këngë.